Nga studio numër 3 Top Channel, ky është Më Lër të Flas. Sonte me Eriona Rusi, Ina Kolçaku, Atnikola Gjufka, Arman Peza dhe Olsi Byliku. Zonja dhe zotrinj, mirë prisni Donald e Romeo Veshaj. Shumë faleminderit që na ndisni dhe jeni besnikët tanë për plot 14 javë. Donald mos m'imito, më li të deliroj se në fund të ditës po punojmë fort për këtë emision dhe pse nuk e reklamojmë. Ne punojmë çdo ditë që të nxjerrim në fund të premtes, të nxjerrim një material shumë të mirë që ju të skarkojnë sadopak stresin e javës. Okej? Okay? Filloj baba, jam e Donaldin. Ishte një hyrje fantastike, Romeo, si që Romeo dita për gjithmon. E, si që më thot Donaldin gjithmon pas perdes aty, fillo tani, hau. Jepi gas. O, zot, së në zesëm. Në Suedi, o njerës të dashur, ishte hapur kampionati i këtyre... I të riturve, i këtyre... Në Suedi, po, sap kampionati të riturve? Po, sap kampionati të riturve. Është kampionati këtyre që janë qik moshe thyër, janë... Plejsh me plejsh, në bënë kampionat bashkë? Jo, jo, nuk është kjo është. Është e rëndë, po ta themun. Si pra, qa ka kampionati të riturve? Qa është kampionati të riturve? Plejsh me plejsh, po të rinë, ku i fusin? Kampionati seksi, Donald. Kampionati seksi? Është sap kampionat, ore. Suedia... Tani ka një federat seksi, si që kemi ne federatën e futboli, ata ka federatën e seksi, te kupton ku po shkojnë apo jo? Ua... Pore, si ua... Si, qështë kjo kampionat? Imagino vete me familje na i konkuron babit e federatë të kampionati seksi. Ua... Êshtë vësh duart kokëlla? Pore, pa tjetër i vëm prapë duart në kokë, si funksionon? Po që të duhet ty që merë informacion si funksionon? Po si funksionon se jam i quditur, po, si funksionon të kapinat? E ke vetëm nga qudia këtë pyetjen? Nga qudia dhe habia. Shiko se mos kender mund të marrësh pjesë. Po jom. Po jom, simi nga atane që tjetër themi dhe tjetër hishemi. Ta tregoj unë si funksionon. Mi afton të kesh me vete kartën e identitetit. Se skruante. Skruante të përskrimi atje. Edhe... Dushet, fanelën, se do vesh dhe fanel. O, me numërën brava? Po, me numërën brava. Numëri 7! E, numëri 7! Qfar po bën sot numëri 7 dhe ruar njës? Mosha 95-a, i mahnitëshëm numëri 7. I mahnitëshëm, po. Mi afton të kesh vetëm kartën e identitetin me vete, sepse dhe fanelën, dhe peshira, dhe dushet, dhe dhomat ti ofron të federata. Pora. Po, mino, po qmimi kush është? Qmimi? Qmimi ishte... E qmimi madhë. E qmimi madhë. Qmimi madhë... Po në qofë se qmimi madhë, atër në qoj Marion. Lajnë e vogën. Pra dhe më tërë, qoj Marion, me i kartë identiteti. Shumir. I japim që të hajë mirë. Po, i bëjmë atë tjetën, po shumir. Edhe, për para se të shkoj, përse unë prandaj doja të merja informacion më të tepër se doja të dija kushtet si që natyre ishte. Kurios janë që dhe thuash përsej. Unë them që për parë se ta qoj Mario në atjeta, më byllim në një dhomë. Nga 2 muaj, 3 muaj, vetëm t'i japim. Vetëm t'i japim për të ngrënë. Kjo është e vërtet njerëz në Suedi, zhvillohet kampionati i seksit. Se nuk mi aftojnë gjithë lojrat olimpike, kërcim së gjati, po duhet kesh desë kërcim së gjati dhe kampionat seksi bashkë. Se ka disiplina, mu saronim. Nuk e di gjithë kjo... U bre për cigaret, më duke. Po, gjithë kjo informacion që po marim këto ko, mua më bëri realisht për cigaret, donat. Po si t'ja bëjmë, Dani, me këtë cigaret. Nuk në lejon ama që të ndezim të cigaret këto, po. Ne nuk në lejon ama të ndezim cigaret, cigaret, por, sot me ne në studio, do t'a nisim dryshe këtë emision. Do tjetë një cigare, do të ndes... Klementi! Një cigare, do të ndes... Buzë
më bëhin zjarë. Dua të të shkruaj, pa dirua më kamarë. Do t'i mbledhë të dejë, do dërgoj të kishë. Dhe do t'a kuptoj sa më. Eja, eja Klemen, gjithë të rotokit janë për ty. Ma e mikrofoni, se nuk të duhet më. Një super rotokitje për Klementin. Një super rotokitje për Klementin. Klement, shumë falinderit që jemi ne sot në studio. Shumë të najqësi. Shumë falinderit që na ke knajq, se unë i gjoj shumë këngët e tua. E kam seriosisht, Donald Jedi, unë i gjoj shumë, unë jam, le themi, dashuruar me Klementin, ka një zë fantastik. Klement, qëfar më shë kem? Po më limër të maroj, më limër të maroj. Po këmë që e njëse që si tren. Dhe mos aroni ish vetëm 14 vjeç. Ja, në varo me informacion. Klement ish vetëm 14 vjeç. Falinderit gjithë, një trua. Oke, Klement, si e ke njëse të... Dashurin për muzikën, këtë pasionin... Po mos e pjëtë shu se e tërme djallin që i vogëllë, o si e ke njështë. E tërme mo djallin, o. Oke, do flasim për lojrat? Jo, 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 se pra të mund sësh për lojrat, se sa adolescenta. Kjo mund jetë Justin Bieberi, i arsëm, shtadinit. Oke, jo, tjeshtë për të dhe një informacion për publiku, me o se si Klementi e ka njështë, ku e ka gjithë frimzimin, a ka një të afrëm që ka zëj që kjo e ka trashëguar talenti dhe zëri fantastik që ka... Se i përgjigje Donaldit. Ma të me dhe një e si ishte e një të ka emocion. Eje. Klemen. Po dhe. Ku e gjithë të frimzimi, këti inspirimi që ti ti futesh e muzikës, sepse e 14 vjerës? Frimzimi në rallë të parë, unë kam kënduar vetë, nuk e di. Mandi një shtula gjithë ato... Shumë gjithë qunat, për shumë batalioni këto. Ma dhamë frimzimin, po kënonin qunat, e thashmë për i futem dhe unë. Kupton? Oke, oke. Ma dha zotin zonin, falimdejt shumë zotit. Dekor. Kratele. Edhe sot, që shive një ku jam gjithë, me dy legjenda. Sa e mëgjë. E meriton, e meriton. E meriton. E shumë i mirë. E meriton. Sa vite ke që këndon, Klement? Sa bërë? 8 vjetë, po. Shumë lezeshëm ti, Klement ke bërë edhe bashkëpunime tjera. Po, kam bërë me gjithë, kam bërë me, po thuj se, kam bërë me Sabianin, me Mevlanin, kam bërë me qunat Marseli, Mandi, Marcel Selita. Po bëjë tani edhe hite shumë të forta. Po vetëm më të... Special kjo është hiti me i ri, që ta gjoni gjithë, shpesoj ta gjoni gjithë. Oke, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër që të gjithë. Pa tjetër. Falenderojmë shumë edhe Edi Dodën, gjigandit. Edi Dodën, pa tjetër, pa tjetër, gjidim. Në purkjet fort, bro. Po mirë dhe se më the vetëm quna, ti ke pasunim dhe me goca, olo. Ke me Ronelën. Po, kam edhe me Ronelën. Qa ke dalit të dalim, më datë kapim që te gotë. Ronelën, Eranda Libovën. Eranda Libovën, po, edhe me Eranda, kam me Eranda. E qef që kene me goca? Po, doja të bëjmë me i qinë se dolem të gocat. Por e kendo një shoqe? Se 14 vjes, mo. Po dele nëse kap me vjetë, asë për talëm, këtë në shëshëm? Kam një që më ka thy zemër, a kupton që... Okej, jam dame atë, e kërën. E gjohë e kërën që i kështë e bëti?
Po, e dëgjoj. A do të kthej ajo te ti? Edhe këngën një cigare do ta ndezë sa ja kushtova, a kupton? E morët vesh. Ju që pini cigare. Sa sa vuan ky brez i ri, un 14 vjeç, më thonë vazhdoj të luaj me atë gjinë. Po. Jo. Jo, un 14 vjeç më thon ata çfis duhet të punosh, dhe ju futa punës, edhe nuk i dija këtë histori. Po më shumë. Bravo, qofshi. Un mendoj nga bashkë me Klementin kemi bërë bashkëpunimin me Ledrin, edhe shumë do ta them edhe për publikun. Shumë erdhën në studio. Siko sa e duan Ledrin. Po, sa e duan Ledrin. Mua dhe Klementi nuk nga i futi eri dhëmë. Këtë doni, këtë doni, këtë doni. Bruta, love you. Ja, pa. Ja, kjo është serioze, kjo është serioze. Shumë erdhën në studio edhe e kënduan refrenin. Po mua Ledri dhe Elgiti na ngjiti zëri Klementit dhe falenderoj shumë Klement. Për po ti e di së mirë, mos thuaj tani më këtë kopë. E falenderoj Klementit që i dha gjithë. Ha me gjithë. Jo, jo, falenderoj për te që i dhe gjitha energjinë asaj këngë dhe ishe në dispozicion që të vijet, a idhjet, a përmisoj atë gjënë. Edhe që ajo gjë u doli aq e bukur, ishte dhe falteja. Ju dua. Po them që Klementi të na e performon një tura më. Pa tjetër, për para do na e këndosh refrenin të na knaqish pak. Po, më shpirtin. Ha? Tani këtu? Po, na e këndonot. Na e këndonot live. E keni dit. E keni dit. Kënga sa po ka dal. Kënga ka super dit që ka dal. Të gjej pak atë refrenin që Klementi e ka qarë, ore, ka bërë. Dhe, mund të mbyllësh sy dhe të imaginosh atë ndërkohë që e këndon. Okej? Okej? E bëjmë dot. E bëjmë. Klementi! Zonja e zotrim! Mi dua. Ja, Klement. Të të marim sjeli. Sëpse të kam sjeli mikrofon tjetër është i larë. është i larë. është i larë. Ma thoni ju qish mos me vojt kur sove janë janë. Ma thoni ju si me qesh unë kur pom qa zemra. Vesh gadit, gadit me vra. Dhe kur e këti si më pa, e keni dit. Dhe as njoni nuk ma, hajde! Ma thoni ju qish mos me vojt kur sove janë janë. Një prej faqeve më të mëdha pornografike rezulton në 10 websajtet më të klikuara nga shqiptarët për vitin e shkuar. Por ekspertët mendojnë se edhe në qytetet ku niveli informimit është i lartë, seksi vazhdon të mbetet një temë tabu. I trëmbemi seksit si një tutkall i frikshëm që të ngjitet prej duarsh, korriza morale e shoqërisë ka qenë e tillë që këtë gjë e ka parë si një sekret të frikshëm për të cilin nuk mund të flitet. Mund të flitet vetëm në dhomë dhe mundësisht edhe me drita të fikura. Kjo shoqëri vuan o nga tirania e opinionit publik, ose nga ndershmëritë false, ose nga hipokrizia morale që na vin nga sistemi i kaluarës, dhe kjo ka bërë që edhe shkolla të ketë pikërisht ta vuajë këtë gjë. Boll me gjykime idiote. Boll me konceptin që duke folur për seksin në shkollë, duke folur për seksin në familje, ndikojmë negativisht tek fëmijët dhe tek të rinj. Jo.
Ndryshimet e viteve 90 e gjejnë Shqipërinë të papërgatitur. Sociologët mendojnë që shqiptarët janë të kompleksuar kur flitet për seksi, për shkak të shtrëngimit gjatë komunizmit. 33 vite më pas, kompleksiteti shqiptarëve në lidhje me seksualitetin shkon deri aty sa janë jo të paktë ata që trokasin në dyert e mjekëve për këto arsye. Ka pasur kërkesa për atë që quhet plastikën himenale. Vinë dhe kërkojnë që të bëjnë një qepje, një suturim dhe një plastik të mbetjeve imenale, sikurse ka pasur dhe raste të cilat kanë ardhur me partnerin për të verifikuar nga ana e partnerit nëse vajza e zgjedhur është apo nuk është, po themi, e virgjër. Dhe kjo vjen si rezultati i konceptit që kanë meshkujt, një pjesë e meshkujve shqiptarë. Këto janë mesjetare, këto janë të turpshme. A duhet të hapesh shtëpitë publike në Shqipëri? Ja, çfarë mendojnë shqiptarët? Duhet hapen shtëpi publike në Shqipëri apo jo? Qeftë ftajare go. Jo. Jo. Po. Çfarë flet më? Që janë nevojshme parasysh se tjetri shko kry nevojat e vet zgjatmë motrën gruan. Çka ka ngelur pa bër? Kur gjithçka është bër, let bëhet edhe ajo. Tu tani jo, akoma. Po ne kemi më. Në parlament, në bashki, në ministri, ku të duash i gjet. U kthyem. Jemi në studio, pas ti inserti që ndoqëm, me Erion Arusin, Arman Pezën, Atni Kolë Gjufka dhe Ina Kolçaku. Shumë falënderit që jeni me ne këtu sot në studio. Endoqët insertin, çfarë mendimi keni për insertin? Meshkujt janë më komod për t'i thënë po, sepse nuk e mendojnë më shumë, dhe ndërkohë vajzat ishin të gjitha të destinuar për të thënë jo, nuk dhe të hapin, nuk jemi gati, etj. Që këtu vjet re se sa pak gratë flasin për seksin, se meshkujt kaq kollaj flasin për seksin. Ina thot që nuk flasim sa duhet për seksin. Unë nuk e di çfarë do kjo Ina, të flasim më për seksin, sepse në shkolla flitet për seksin. Nuk ka shkollë. Në cilë shkollë flitet për seksin? Pa tjetër flitet. Në literatur flitet? Si flitet? Në shkolla flitet për seksin. Ti tash unë nuk e do të bëjnë seks në rrugë. Se vetëm ajo ka ngel. Jo, pse duhet shkojmë ekstrem njërë? Pse duhet shkojmë ekstrem? Jo, po duhet marim më të keqen. Pak problemi kini në jo. E jini Shqiprin apo jo? Se më duke se këtë në nivel ekstremist. Në Shqipri ke të dyja ekstremet. Ke ekstreme ku briset ende falja edukimit fizik. Pak problemi kemi nësa që seksi nga ka ngellë të shte? Jo, jo. Për diskutuar, si jo. Lidhet me shumë probleme që kemi. Lidhet me abuzimet seksuale, lidhet me përdhunimet, lidhet me tradhtinë bashkëshortore, me pedofilin. Ky frustrimi seksual që thot Ina, dhe jam totalisht me Ina në këtë drejtim, lidhet pikrish me këto probleme. Nuk e di, se feja gjithmonë e ka shtypur seksin, dhe sa më shumë ta shtypësh një gjë, sa më shumë e bën frustruse, aq më shumë shkon drejt perversitetit. Të them diçka. Seksi është privat, pra është diçka intime. Jo, nuk them të dalim ta bëjmë në rrugë. Po mirë, pra mirë, unë po them në përgjithësi. Po e bëjmë propagandë. Po e bëjmë propagandë, siç po bëjnë LGBT, ne siç po bëjnë kemi drejtë. Seksi, jo, të lutem, komuniteti LGBTQ+ është një orientim seksual, po nuk mund të krahasosh një komunitet dhe një orientim seksual me bisedën për seksin dhe edukimin e fëmijëve për seksin. Do më lësh të flas apo si e ke? Jo. Po. Atë ideja është kjo, që ne kemi shumë probleme sa që të merremi me seksin. Kemi shumë probleme më të mëdha. Po një nga problemet më të mëdha atë që kemi ne si shoqëri është jemi të frustruar seksualisht. Atë, të them një gjë shumë të thjeshtë, me një shembull shumë të thjeshtë. Urdhra. Nëse je i lumtur dhe ke një marrëdhënie të shëndetshme, përfshir këtu edhe një marrëdhënie seksuale të shëndetshme, nuk merresh me të tjerët. Mjafto të hapësh rrjetet sociale, të kuptosh çfarë frustrimi ka në masë një pjesë e mirë e shqiptarëve dhe të kuptosh që sa pak seks bëjnë shqiptarët. Mjen keq. Këtë e kupton, realisht e kupton, sa pak seks të shëndetshëm. Po, duhet, okej. Seks i shëndetshëm, çfarë do të thuash me seks të shëndetshëm? Marrëdhënia të shëndetshme është e para me konsensus, e dyta me njerëz të cilët janë të rritur, jo me minoren. Mund të shtoj edhe diçka. Si shikosh vajza, si shikosh vajza sot nga 15 vjeç, ajo duhet të bëhesh 25. Ne akoma sot në Shqipëri. Ne zati po atë po thot atë Nikola po thot. Vetëm ta mbaroj për të shtuar Erion sa të që tha. Ne nuk e dim ende shumica nga ne
se unë e disë, të sashtë ne dhe unë tjeva keqë. Se qëfar nga pëlqin seksualisht dhe duke mos e ditur këtë, duke mos pasur lishmërin për të folë me partnerin, për të eksperimentuar ti me partnerin tëndë, atëherë të gjithë gjenë format të tjera për të ashtypur, jo vetëm seksualisht, po për të trathuar dhe partnerin, për gjithë një rrugë tjetër. Po kush është arsyeja që nuk e dinë se çfarë pëlqen, se besoj se të gjithë e dinë se çfarë pëlqen seksualisht. Sepse është turp të bësh seks, sepse një femër... Po turp, besoj se jemi... Besoj se jemi kona, nuk besoj se po thot është turp që të bësh seks, thot mos e... Mos e bëj propaganda. Atë një kona është turp, flasë është për seksin, është edhe më të mërshme, është turp, Gjiste me ju, jo. Ju e di që jeni prodhimi një marrëdhënie seksuale? Nuk do ishit këtu po para meje, po mos ishte seksi. Ne të gjithë jemi prodhimi një marrëdhënie seksuale. Se edhe unë gjillë i thotë, kjo e vëm dhe Adamin dhe i thashtoni. Pra, është një proces kaq natural, kaq natyrshëm. A që ke pëlqyer shumë, ke thënë që thot krijoi Evën dhe Adamin. Faleminderit, unë e di Adami dhe Eva deri tani kam qenë ignorante teologjike. Të falenderoj, më pëlqeu shumë si deklaratë. U thashtë atë që thotë në gjithë. Ti thashtë që Theo thotë në gjithë dhe unë të falenderoj. Dua të bashkojmë në kishën të ndërë. Në qofë se ju thoni, kemi dhe kryqitur të kamë në gjithëtare. Në qofë se ju thoni që u kryua Eva dhe jo që më një brinjë Evës dhe kryua Madamin e shkretë, unë jam shumë e lumëtër për këtë. Ani kurioze jam mandi pëse s'po dashur, në qofë se shikoni, edhe Ati, edhe Ina kanë të dy nga një kryqë. E jemi vesh të dy me zeza, po kjo ka ju pak nuj, po s'pë. Po, mandi, mandi pëse nuk po kërë, me këja në këtë debat, me këja. Dhe nuk këtë këtë debat nuk ka anë, nuk mund t'jesh asnë një kra, asnë kra u tjetër, është që është të këndë vështrimesh. Po, përsa ko, kisha përgjithsisht, ortodokse, katolike, ose gjithë besimet e ndryshme, që asë njëherë nuk mësojmë për keqë, po të dishti marsh urdresat e shenjta, sepse jam për të gjithë njësoj, e kanë problem këtë pjesën e marrëdhënieve paramartesore. Përsa ko këto nuk legjitimohen, akoma nuk janë të hapura, detyrimisht kemi një ngërç, sepse duhet që të krijosh eksperiencat e tua, raportet e tua me njerëz, edhe për t'i njohur si njerëz, po edhe se për t'i njohur seksualisht. Je dakord që feja e ka shtypur seksin? Po sigurisht. Përsa ko që feja i ka konturuar në mënyrë dhe i ka futur në rrugën që dëshiron vetë, ja të them diçka, jap një shembull. Për shembull, njihet shkencërisht që homoseksualizmi njihet edhe ke kafshët. Pra, në mënyra instiktive i lindur, potencialisht seksual është biseksual. Një mace mund ta bëjmë një tjetër mace. Nga momenti që kjo vazhdon dhe me njerëzit, kjo vazhdon, pra është një instikt i lindur në një farë mënyre. Nga momenti që kisha e quajti tabu këtë temë dhe nuk diskutohej, atëherë u detyruan njerëzit krijonin këtë kornizën e familjes dhe përpiqet janë brenda kësaj kornize. Kur më falat, nuk kam asgjë personale, po njihem pafund raste ku etër me raste të llojit tuaj përdorojnë fëmijë, zonja. Po vetëm Nikolla i ka pranuar në Shqipëria Live që do donte të martohet, krijonte një marrëdhënie. Apo jo? Tjetër, po ortodoksë. Pra ju pranoni që madje të ju kam thënë që mund ta pranoni. Prifti pa një grua nuk është prift i mirë. Po ju mund ta pranoni publikisht që dëshironi të krijoni një marrëdhënie seksuale. Diskutohet është njerëzore. Është njerëzore. Është një Se u bëra shumë kurioze, përveç se pa një grua nuk mund tjetë, ju jeni virgjër? Urdha po. Oke. Por dhe sa nuk e ka një grua akoma? Unë gjillë dhe gjatë. Jo, gata dhja, po pret martesën, apo... Dhe gjatë, të tjarojt diçka. Në unë gjillë, janë ato 10 urdhëresat e Mojsiu që i zbriti Zoti. Dhe thot, mos vjedh, mos vjedh, mos vjedh, mos kurveron, ndërëtë të me të tatë, tjere, tjere. Dhe thotë, ruaj e shtratin tëndë bashkëshortor, që do të thotë që ti duhet të ruash vetën për bashkëshortin, dhe bashkëshorti të ruaj vetën për ty. Sepse ti e dashur, nuk mund të shkosh me 100, edhe ti shkosh ati partneri tëndë, dhe të shkosh të qepesh pastaj. Jo, jo, unë jam gatë të qepesh pastaj. Edhe ai zotnia që do marrësht, edhe ai zotnia që do marrësht ti për burë, nuk mund të shkoj me 1000 edhe... Vinit e ty pasta, apo ja? Unë e kam thëmë publikisht si ty, unë e dua burin e virgjër, kështu që jemi në të njëtë në linjë. Mi mirë. Epo dasmën e keni të bërë. Se vëmë duke si kërpo linjë ditë shka. Atër po e bëjmë kështu. Dasmën e keni. Ne e më të ati të biri të shqirë, të dhe të gradi në sposës, ju që shë shpallë kur dhe krua. Ti gati jetë organizosh i dasmë. Ti e do të vigje, e do të vigje, jafë jemi, pra. Jo,
është thjesht e hapur. Do ta jap. Po më thua. At, mos përvëro, thot Ungjilli. Patjetër. Të lutem. Të lidhësh virgjërin me ndershmërinë është një gjë e tmerrshme, sidomos në një vend si Joni, ku ndodh ai procesi që sapo dëgjuam, ku vazhdohet që të bëjnë operacione, ndërhyrje kirurgjikale, që të bëjnë sërish të virgjëra. Po pse ndodh kjo? Ndodh sepse djem të vinë andej nga Gjermania, Londra, nuk e di nga vinë dhe thonë, e duan vajzën shqiptare. Dhe ato, të vetme në mënyrë me sa duket që të zgjidhin të ardhmen e tyre, të zgjidhin. Ndjes? Gjenë këtë. Ke dy zgjidhje. E para është që ti ta ruash virgjërinë, dhe zgjidhja tjetër është që ti të shkosh të qepesh. Unë s'jam për asnjërin nga këtë. Ky është zati më rebel që mund të keni njohur ndonjëherë. Edhe nuk është. Dëgjoj, nuk është. Dolëm ici nga tema, se nga seksi dhe virgjëria jemi bisedë. Jo, këto janë nën tema të temës sonë. Atë ti po më thua ti e ruan virgjërinë tënde për nusën tënde? Po, sepse ashtu thot Ungjilli dhe unë për shkak se jam fetar dhe unë do bëj atë që thot feja. Jo 100%, se ka dhe gjëra që si bëjnë. Ka dhe gjëra që si bëjnë. Jam kurioze për diçka. Po, çfarë gjëra që nuk i bën atë? Po ja të them një radhë, për shembull kreshma që mbahet 40 ditë. Unë nuk e mbaj të 40 ditë sepse jam një inë psiqar. Po mish nuk do hashti, mish nuk do hashat, kushto mos tash produktet e mishit dhe mishit. Është mishi, është bulmeri. E njoh mirë se jam me kryshën e qafte, lutem mos më ofendo. Mimi mund të jesh me kryshën e qafte, po ideja është që po ja që un kreshmën e mbaj disa mban, çfarë do të thon kjo? Asgjë s'do të thon. Ti mban kreshmën fizike? Jo, unë mbaj shumë gjëra kreshmën shpirtërore, se ti mund të mbash kreshmën fizike, nuk kanë mishë peshë djathtë gjithë ato. Kush më katon më shumë? Ti që nuk mban kreshmën apo ajo që ka kryer marrëdhënie seksuale para martësore? Kush ka më katuar më shumë? Të supozojmë që unë jam e virgjër për këto. Të supozojmë. A pse je e virgjër? Po nuk e di. Nuk e di. Ndoshta natën e parë ne mund të nxjerrim çarçafin dhe ta zbulojmë bashkë. Po, ata të prisja ti thoje ti si do atë. Unë ti si do. Jo, unë di për çfarë bëra kurioze tani me që jemi ke seksi, ke virgjëria. Jam kurioze, masturbimi lejohet në Ungjill? Nuk flitet, por nga etrit e kishës lejohet, për sigurisht që lejohet, por pa kthyer në ves, pra pa e bërë. Si mendoni ju, ne duhet të flasim për masturbimin? Me që për seksin nuk duhet të flasim? Dëgjoj këtu. Kjo është diçka kaq private, më shiko pa këtu. Kjo është diçka kaq private. Kujdese mos bish. Edhe seksi është privat. Po pra, edhe seksi është private. Edhe atë po mundohet të thotë aty. Domethënë janë shumë gjëra private. Janë shumë gjëra private. Nuk mund të thuash ti sot që unë dje bëra seks me burrin, nuk naqa. Edi qa problemi kam unë, edi qa problemi kam. Nuk thuat pra, nuk thuat. Nuk është pun turpi, nuk është një pun turpi. Unë për shumë me shoj që të mija seksin më të mirë timin e them, se nuk e kam problem që ofse kam kalua ish mirë, po duat them diçka tjetër. A pëse do me thënë ke bërë, ta në rëgjohë. A pëse ka një bërë, teoritisht. Ti më skullon gjithmonë. Jo, që të ti, më. O, zoti, ma. Jo, edi. Që t'ja shpjegoj atit pse pyta për masturbimin. Pa tjetër që është privat, por gjatë procesit të masturbimit, ti pa tjetër që fantazon. Pra ti ke një instinkt seksual dhe që t'kryesh gjithë procesin, ti nuk e më katuar ndërkohë që imagjinon një grua tjetër. Të them një shembull, më pa një ditë dhe me vepra. Po pra, pse nuk mund më katoj me vetë, pra po me fjalë. Kush është më e rënd? Parimisht, me zotë, marrëdhënie intime. Një soja. Ina, më pa dikush... Të përgjigje tati, se... Më pa dikush një dit mu dhe po pia duhan. A se na treme. Jo, mos të treme. Urdo u i ku e ke. Zotë ima. Më pa dikush që po pia duhan edhe tha... Ua, tha atë, tha... Pika cigare, ti tha, por nuk është më kata se prif, ti tha është... Por së bëzohet që tjetë njëri shend. As kush nuk është shend përveç zotë. A, shëdem. Po këtë e di unë. Dhe ta dishmi. Po del me, del mirë që e pranon. Që kështu. Del kontradit me lutjen. Ne nuk duhet të presim. Edhe unë, del kontradit me lutjen tënde. Lenatin e birin ti, po më dëgjoj se kon. Ne nuk duhet të presim nga klerikët. Kush është birin shenjt? Me që s'pa që ka vetëm Zoti. Oh, mos i bie nga Kina. Jo, ja, mos e devijoni, mos e devijoni në mënyrë që është fetare, mos e devijoni që është fetare. Nuk duhet të presim nga klerikët, ti je kështu të kulluar. Jo, nuk presun, e di çfarë bën klerikët. Sepse ke shumë priftëri, ke shumë kështu që kanë qenë. Ku di unë, a i ka pas punu marangos, ti i ka pas punu karotërë dhe shbukri. A ti mba përgjësi vetëm për vetën e vetë, edhe unë doa ta falenderoj publikisht që ka marrë gucimi që të flasë për një tem të tjilë në këtë panel, farënderi ta. Dhe, një tem tjetër ku unë do doja të ndalesha, është se sëmundje seksualisht të transmetueshme. A kemi në kultur që t'ju a shpjegojnë fëmijive, brezave të rinjë, që duhet të kujdesen, që mos
mos të kalojnë në këto aktet e pambrojtura. Përsa ko vazhdojmë ta konsiderojmë tabu në shumë vënde ose zonat të Shqipërisë, thash, ne kemi dy ekstreme, kemi o seksualitet të për të ekspozuar në disa pjesë. S'kemi një të mesmetarë. Nuk kemi një të mesmetarë, që në fakt është mënyra e shëndetshme për të folur për seksin, përfshirë këtë që thua ti. Mm-hmm. Pra t'ja shpjegosh fëmijës. Prandaj dhe ne kemi zgjedhur si temë që të flasim pak. Ja shpjegosh orë fëmijës. Nuk po them natyrisht që 5 vjeç, por avash duke u rritur gradualisht, nuk di të them fiks moshën e duhur, se e dim psikologët më mirë, por duhet të shpjeguar, jo duhet të thënë turp, jo turp, se kështu jemi rritur tani ta pranojmë një paktën brezi unë edhe mandi aty jemi, kam përshtypjen. Kështu jemi rritur, turp, jo, duhen shpjeguar gjërat. Mes tyre duhet shpjeguar edhe rreziku që ekziston nga një marrëdhënie pambrojtur seksuale. Okay, po dhe, dhe fëmia mund të arritë të kuptojë dhe më mirë një pedofil, nëse ti e ke edukuar deri diku, se nuk po themi tani sigurisht që gjua që ti flet me një fëmijë është gjua që flet me një gjuhë tjetër me një adoleshent dhe me një të rritur. Patjetër, nuk është se ti e merr fëmijën dhe i tregon në procesin seksual. Se kjo është thua, njerëzit që mendojnë, mund të shohësh diçka të bukur. Gja mendojnë njerëzit që po fole për seksin, e bën si ati që po fole për seksin, po bën seks në rrugë. Nuk ndodh kjo. Procesi për shpjegim për t'ia shpjeguar fëmijës është tjetër gjë. Dhe ajo që ndodh është që kur një pedofil i afrohet fëmijës duke mos qenë fare i edukuar seksualisht, mund të jetë më kollaj presë nuk ndihet i kërcënuar. Se nuk e kupton cila është prekja. Ne bebet, ne foshnjët i prekim nga organet seksuale, ne i dhunojmë seksualisht që kur lindin. Ne i frustrojmë seksualisht që kur i lëmë me trauma seksuale. Tradita, e kemi tradita. Ua, kjo është të mërshme. A vërë që nga tremi, që pashë? Kjo është të mërshme që pësit. Ua, që vërë, a vërë. A është tradita, që ne kemi shumë tradita. Ne jemi shqiptarë. Dhe gjë. Prekë organi seksual foshnjës. Një nga arsyet pse ne kemi probleme me patriarkalizmin dhe faktin që jemi kaq patriarkal si shoqëri, është pikërisht fillon që tek ajo që përmendet vis, po ja them un fjalën. Po, që tek puthja e organit gjenital. Puthja. Po, puthja kur e puthin fëmijën, djalin, e puthin e për gdhelin e tjerë tjerë, se ky është djal, ka lindur djal i bekuar, ky mund të bëj çfarë të dojë. Kemi traditën të shtetit. Po është gabuar. Përveç është shkencërisht e gabuar, moralisht e gabuar dhe nesër ky djal, që shkencërisht e gabuar. Me iden që ti je mbret, ti je princ, mund të bëj çfarë të dojë, mes të tyre edhe të përdhunoj. Shumica e vrasve serial në studime shkencore, përveç se janë prekur organet gjinitale, janë kërcënuar në foshnjëri dhe në fëmijëri në organet gjinitale. Janë kërcënuar. Po, si do ta pres, si çton këtu, do ta pres, pse këtu nuk i thon. Po, këto lavdërime, këto janë të shiva. A kërcënuar, nga e çon kaq lart këtë gos. Jo, ti po vazhdove kështu. Ti e përbur. Sa e çon kaq lart? Ti e përbur ti sa për televizion. Ekstremistët e ku diu sa. A pse keni kaq të vështirë të pranoni që kemi ca dogma, kemi ca rregulla të çuditshme që janë gati shekullore, otomane fare. Nuk janë të rrezikshme. Që janë të rrezikshme, nuk janë të rrezikshme, janë shumë të rrezikshme. Sepse ja ta them se janë të rrezikshme. Vrasë alfa kjo, jo po. Jo, ja ta them se janë të rrezikshme. Se këta vjen pak më lehtë se vrasë. Ta vjen që organet gjinitale kur shkojnë të përdhunojnë i vajz, thotë po s'kam faj unë se ose prindrit e tyre thon, nuk ka faj djali im, ajo ishte veshur me minifund, e kishte nxjerr tek antena. Jo, jo, ignoranca mos. Po jo, po kjo kjo është pra se gjitha zinxhira jo. Për mua është e pritshme, sepse është reagimi i parë se këtë nënës do që ta mbrojë gjën ca justifikime idiote, sepse është një justifikim idiot. Sa do të shkurtet atë minifundin nuk është arsye që ta përdorosh. Okay, pra. Mund të gjendet një akord midis tyre, në qoftë se do gjendet një akord. Nuk jep asnjë të drejtë që ta bëj këtë gjën. Po tashti, okay, që neve po gjykojmë në piketat e psikologëve më të mëdhenj ndërkombëtar perëndimor, sidomos me një kulturë ballkanike dhe sidomos shqiptare. Pra çfarë po bëjmë ne? Çfarë po bëjmë ne? Po paragjykojmë veten. Në këtë pikë çfarë do të ta paragjykosh? Do të thonë ata na gjykojnë bazuar ke kultura e tyre. Ne gjykojmë veten bazuar ke kultura jonë. Kemi dhe kulturë pedofile, romantin e martojnë bazat 14 vjeç, 13 vjeç, interesi. Dakor, pra dakor, shoj të shtoj të gjitha. Do të dëgjoj të vazhdojmë. Jo, jo, nuk është jo. Jo, jo. Nga 13 vjeç edhe nga 14 vjeç që i kam parë unë që bëjnë marrëdhënie seksuale. Ujë me e tjore! Po i kam parë, Unë e kam shtëpi në Kala, në Kalan e Elbasanit. Dhe Kalaja e Elbasanit, dhe ka do më lësh ta marr, më lë ta marr. Dhe Kalaja e Elbasanit ka shumë rrugica dhe kthesa. Dhe një nga ato rrugica ta kam shtëpin unë. Po. Dhe në dark, siç jemi që zgjohemi për të pirur e kështu dhe dalim pak në dritaren. Dhe shikoj dy të ri që kryen marrëdhënie. Edhe i bërtasi, them që ç'a bëni këtu? Lëvizdi po. Po ç'i opozicioni apo ç'a? Jo, jo, po s'ka, s'ka kuptim. Po s'ka. Nuk ka kuptim, nuk ka lidhje pozicioni. Edhe? Okej, edhe. Ja, sa sa ka zgjë. Nuk ka lidhje pozicioni. Po ç'a? Po ku e diti që po bëni marrëdhënie? Po sepse i pash më zotin. Po okej, vetëm në mes të natës, pa më. Edhe përgjigja që më kthyn,
ngritë një rekonga, pa ike atë në lerat, qefin tonë. Po ta kërkosa me qështë. Dhe vajta ishte që e njëja, që kalon të përherë aty. Kjo historia e sa po kryuar, kjo historia e sa po kryuar, një vajt 14 vjeqe që e njëj kjo në lagje dhe pak ju duke bërë të shkita i koa. Si 14 vjeqe, ma nuk lajmëra një policinë, telefon ose diçka? Po kjo i ka parë, ma, kjo i shikon. Jo? Oke, me që se jemi... Me që se jemi të fëmijët, sa ju flasin fëmijëve dhe si edukojnë fëmijët për seksi, për edukatët seksuale, ne kemi bërë një eksperiment social. Ju lutem regjia, në ndimoni me insertin. A më të më shpjegosh pak çfarë është kjo, të lutem? Qa është ajo e? Po. Zinxhir. Që të t'i pëtë, kush t'a ka dhe në t'yfte? E kam gjithë rullë këpëma mamin dhe babit. Gjithë këpë me mamin dhe babit? Po. E kjo nuk është për moshën të babit. Ha, ha, t'ju t'a ka dhonë. Ha? Ha, nuk është gjojë mje, nuk është për kjo. Êshtë prezervativ, kjo është gjithë përshë. Ku ke mamin dhe? Po babit? Këtë mos e tërgurë asë kujtë. Mirë, në rëgurë, këse bravo gërë. Këtë të gjepi ta një dhe qoj të edhe me babi. Oke, falem derit. Lere prapë të i pojë murën, se së... Po të lutëm, a mund ma të gosh pak se së sërvarë ashtë? Se di, nuk e të... Se di që të... Se kam parë në një. Që që lere prapë të i pojë gjithë. Êshtë, nuk është gjë këtë, i këtë babi qashë. A ma të lutë, ma të lajë. Të lutë. Ja, ja, ja. Ku gjithë të lutë? Kam gjithë rukë edhe mamami dhe babit. Për lëndërit. O tjerë, është i këtë mësusën, që në shkollë nuk e tja këtë një program, po mos këtë jenë se për shumë më tjetë t'i kushi që në është ka që më një jotë njëra edhe... Për lëndërit. Jam bërë kur është të di se qëfar është. A, fshirëse? Për të fshirë duhet? Jo, jo, prezervative. A, ba, ba, ba. Femra. Ikë, ilë. Nuk të duhet të jetë, ilë në kosh plerë. Falemderit. Do të mësosh kur qëkosh ka klasë 7. Ta mëso libi biologjisë. Oke, falemderit. Djali që bëri komendin në fund më ambicioz shumë. Po jo vetëm. Edhe djali tjetër, se nuk më kujtohet tani veshja, por që i thot do të ta tregoj babi, sepse në fundit kjo është zgjedhje dhe vendimi prindërve, se kur vendosin të flasin, të t'ja shpjegojnë fëmijës seksualitetin e vetë, seksin, si që është edhe pjesë e shkollës edhe kulikut. Ti njëna kejnë bajtë 14 vjeqë, apo jo? Po. A fletë hapur me bajtë në tënda? Unë pa tjetër që flasë hapur, por nuk do doja ta personalizoje vetëm të këmija im, se jo, jo, do të më mirë kuptoni, pa tjetër, po t'jap eksperiencën time. Gradualisht kam folur, por unë jam munduar edhe në përmjet librave. Unë që 10 vjeç i kam bler libër se si është i përbër trupi njeriut, me të gjitha organet e tjere tjere. Pra për të kuptuar gjithë shka, qofti mashkullit, qofti femrës. Që të di, se kjo është probleme, mërë, thuet turp, qëfar është turp që të njohë është trupin tëndë? është turp të njohë është seksualitetin tëndë? Po ka moshë caktuar që duhet të njohë. Nuk thash ja bleva 2 vjeç. Dhe më thënë, 10 vjeç besova që ishte momenti për të njohur... Edhe 8-9 të shokej, se kam arruar faza amnezis seksuale... Pikrish, për të njohur minimalja trupin, dhe pasaj gradualisht fillon e mëson shumë gjëra. Po unë, kur ajo pyet për ndonjë gjë, dhe mendoj që kur fëmijët pyesin, dhe gjithmon pyesin, sot kanë kaq shumë informacion, dhe gjojnë kaq shumë terma, dhe gjithmon pyesin. Po që se ne i themi, jo, së shpër ty, kur të rritesh, turp, që është kjo... Më mirë t'ja shpjegosh, ma të mënyrën se si di, se në base nuk di t'ja shpjegosh mirë, pra, si një psikolog, se sa ta mësoj nga dikush tjetër, dhe lërë këshoft këtë dikush tjetër nesër të abuzojme. Jo, jam e inën, duhet, shiko, me këto abuzime seksuale, me këto përdunime që po të gjojmë, jemi bërë këshu, dhe më dhënë, nga çdo njeri i mundshëm kemi frikë, sidomos ne që kemi vajza, se mund t'jetë predator i mundshëm seksual. Kështu që duhet i mbrojmë fëmijët dhe për t'u mbrojtur, më e rëndësishme është t'i informojmë. T'ja themi, ore, ndodhe dhe kjo, që në qofë se mësu, unë për shumë të adini, unë i kam thënë kur mos prano të futesh në klas me një mësues, vetëm tek për tek. Nuk me intereson, a i mësues e mund t'jetë njëri u mëj mirë i botës. Jo. O me shoqet, ose qofë se mësues i të tret në klas, vetëm, jo. As mësues i as drejtori shkollës, as sekretari, as një, as një, as një. Po pëse? Sepse unë nuk e di, Donald, nuk e di nëse është njëri i mirë apo jo. Nuk e di nëse... Nuk e kam besim, nuk kam besim të askush, Donald. Nësë kesh besim të mësusi? Jo, qëfar të ti, unë nuk kam besim
edhe tek njerëzit më të afërt nuk kam besim. Dhe nuk duhet të kesh sepse në gjithë vjen keq. Sepse fal, a keni dëgjuar për përdorimet dhe abuzimet brenda rrethit familjar? Burri i hallës, burri i tezës, xhaxhaji, janë 70% e rasteve të pedofilisë janë të afër, janë figura të fundit. Okej. Brenda familjes, pra, ata janë atë ata janë më të rrezikshëm, sepse shfrytëzojnë rrethin e besimit. Po, që mos ta lësh me burrin e tezës për shkakun ose jo. Donald, është jo, një temë shumë e vështirë. Jemi të gjithë bashkë familjarisht patjetër. Jo, është shumë fyse për ata që dëgjojnë nga krauti. Është një temë shumë e vështirë. Ndoshta kur të bëheni prindër vetë do ta kuptoni. Unë njoh vetëm veten time lidhur me këtë gjë. Në raport me se si sillem unë me fëmijët e mi dhe me të tjerët. Të tjerët i fal në qoftë se dëgjoj se them ok, është një smundje. Unë konsideroj si një smundje. Përpiqem ta trajtoj kështu që të mos ta neverisë atë. Këtë janë për pedofilin. Për pedofilin. Çrregullim seksual. Dhe në këtë pikë çam duhet mua të ruaj fëmit. Kur të bësh me fëmijë realisht do ta kuptosh, sidomos nëse ke vajzë shumë e vështirë. Po dëgjojmë dhe nga dhe nga çfarë po shohim këto videot e fundit, për shembull video e fundit që doli në Kuks, video e Safet Xhicit. Çfarë mendimi keni për ato? Okej, po flasun e parë. Se ç'është atë? Ai ka pas emocione, mendoj. Ordo, seksist. Ati është seksist. Çfarë ka pasur emocione? Po ti ishte një vajzë, për të flitej që ti ishte kryetare bashkie, nuk do thoshte këtë gjë. Meqë ishte një djalë, ashtu si dhe komentuesit merreshit me përmasat e organit gjenital, po jo me çfarë kishte ndodhur. Ku e matën më motor? Ja pan. Ku e matën më motor? Nuk e di. E din ata që shkruajtën më mirë për këtë. Çfarë mendimi keni për atë video? Ky është një skandal, ti thua është pak, e kupton, sepse ai mund të bëjë çfarë të dojë. Po jo në zyrat e shtetit. Edhe jo në orarët e shtetit. Locationi është... Nuk më rëzite që si shte i virgjër. Qarë të këtë dëshirë. Qarë të këtë dëshirë mund të bëj, po jo në zyrat e shtetit. Ne vazhdojmë jemi puritan, moralist, dhe këto e bëjmë në përjetët sociale pa fund, po në të vërtet nuk jemi fare puritan. Fare, asë një prej nesh nuk është i tjilë. Nuk duhet të na interesoj fare pjesa seksuale, pjesa marrëdhënies. Ai njeri apo kushdo tjetër zyrtar mund të ketë bërë namin duke na vjedhur neve, duke na varfëruar neve. Jo, mund të kenë bërë, po janë të faktuar që kanë bërë. Dhe ne nuk merrim fare me këtë. Ama, nëse bën diçka që ka lidhje me seksin, turp, haram, etj. Se bëjmë si moralista. T'ju jap një shembull shumë të thjeshtë. Po e marr me veten që të mos merremi me të tjerët. Nëse Rionon do ta përdhunonin, do kishte një reagim, disi, do çojë Ina sa aktiviste, ku diun do çoshin disa miq të mi. Ama nëse merret vesh Riona, ka tradhtuar burrin me një tjetër burr të martuar, nami do ishte bërë, gjithë Shqipëria do ta masakronte Rionon, si ka guxuar të tradhtoj burrin, të prish familjen e ndyra e përdala. Jo gjithmonë. Se popo, çfarë? Jo shoqëri pak, jo shoqëri po. Se kjo shoqëri do jo më shumë vëmendje, ne japim më shumë vëmendje. Jo, sepse kjo shoqëri bën si moraliste, si puritane, sepse shoqëria e mbyllur e vogël dhe mendje ngushtë për shumë gjëra. Në vend që të merret me atë që duhet dënuar, nuk është turp të bësh seks, nuk është turp të dashurosh, turp është të vjedhësh, të vrasësh, përveç se janë krime, të përdhunosh. Këto janë turp dhe këto duhen të dënuar. Këto duhen dënuar. Është normale që këto video transmetohen? Jo, nuk është normale. Jo, jo, edhe për mua. Prandaj e bëra këtë pyetje. Gabim i madh që e nxorrën në publik për mua. Sepse ai mund të bëjë çfarë të dojë aty në zyrë, atë mund ta gjykoj gjykata ose organet kompetente. Por mos harrojmë që aty prish familjen kështu. Pra atje ka dalë. Fëmijët e vetë shohin atë video gjithë. Nuk ka nevojë të shohin atë video. Edhe shteti, ulë autoriteti i shtetit. Dhe ai mund të sulmohet ndoshta duke vjedhur një tender, ndoshta duke vjedhur qytetarët e thjeshtë dhe jo të sulmohet në atë formë duke nxjerrë një video, le të themi publikisht. Jo, dolën, dolën shtëpi sociale që jepeshin, dolën tendera të vjedhur. Kishin kaq kohë dhe u ri votua, pra u ri zgjodh si kryetar. Po, do të vjen populli. Po pse nuk punohet që ky njeriu të dalë në gjyq? Po që pse nuk punohet që ky njeriu të dalë në gjyq? Jo, se të falim për moralin e këtyre tenderëve, po më u le të falim në avizë, po pra po shpjegojmë që ky tha po i lumtë ka zgjedh populli. Jo, ky, jo, ky, jo, ky. A sepse lë kishin ne ju të masakrojmë për moralin e Romeo? Po të tjerat mund të bësh të duash. Shumë e thjeshtë. Në cilën kishte? Unë them dhe unë më thuaj o shenjte, po unë nuk i përkas. Jeni në një kishë? Nuk jes, po ti jeni në një kishë? Urdhëro? Pa tjetër që jam, te kisha Kalas Elbasanit, ka ardhë një? Kam lexuar dhe e njoh rastin dhe ju nuk i përkis një asnjë kisha. E ke gabim. Oke, në regu. Ta them unë që e ke gabim, unë të ftoj këtë të djel. Unë jam katolike, nuk jam ortodoks. Kemi një mesh, për çamët e vrarë, për 79 vjetorin të ftoj. Çamët janë të krishterë.
ditën e diel janë shqiptar, nuk ka rëndësi je krishter apo musliman. Të lutem, lejoni mos e personalizoni. Jo, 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 problemi, dhe ajo që ku do të dilja unë. Problemi është ajo që po thoshte Eriona për ta vazhduar. Ne veprojmë si një shoqëri moraliste dhe ajo që shfaqim ne mjafton të jetë okay dhe skandaloze për moralin. Pra unë ti përkas tyre njerëzve të skandalizuar kur bëra unë reagimin dhe thash që pse duhet të skandalizohen për një video seksi kur flisja unë për shtëpit që po jepeshin për shtëpit e ndihmës sociale që po jepeshin punonjësve të institucioneve, tenderave, gjërave, askush nuk donte t'ia dinte kur kemi bërë protesta për çmimet, askush nuk erdhi dhe unë nuk skandalizohem fare. Artikujt që më masakruan për agimin e kësaj video ishin të shumtë dhe zgjidhnin pikërisht foto të mia, foto shooting që mund të ishin jo me këmishë siç dalë në panele sociale, por që ishin foto nga Instagrami, që do të thotë se ne moralisht të masakrojmë. Duke u përpjekur ta edukoja këtë popullin që shikoj ju rizgjodhet një njerëz që kishte shumë probleme të tjera dhe mos u merrni me pjesën bunseksa apo nuk bunseksa, përsëri u përpoqën ta seksualizonin edhe imazhin tim. Prandaj ti duhet të kishe ardhur e veshur si Eriona prapë me këmishë dhe jo kështu. Dhe prandaj unë si personazh jam kaq e veçantë se asnjëherë nuk kam planuar të mbulohem. Mali, e mbyllim bas, Mali. E mbyllim bas, Mali. Jo, ka se mbyll. Jo, okay, na them. Jo. Po mandje. Po po. Atëherë, pushtetet grekët kanë një shprehje të bukur që thon pushteti e prish njeriu. Cili do lloj pushteti ekonomik, financiar, kuptohet në këtë rast, politik, çado qoftë. Në këtë rast social. Në këtë rast më i pushtetshëm ishte Zoti Gjici. Më pak e pushtetshme ishte zonja, e cila ishte një ngritëse e Gratskës, shkaktare e Gratskës, dhe këtu nuk po të doni më quani seksist, por janë njësoj të fajshëm. Jo, s'ka lidhje se kjo është fakt, nuk ka lidhje me gjinin, kjo është fakt. Njësoj të fajshëm që të dy. E vetëmja gjë që unë nuk pajtohem është vetëm zyra e shtetit. Por ashtu edhe ndryshe, mentaliteti shqiptare e dovla të provokoj, në atë fazë që e provokoj, do t'i dilte për zotë kësaj situatë. Okej, mirë, kështu me deklaratën e Mandit e mbyllim këtë pjesë të emisioni, falënderit shumë atë Nikola që ishi sot me ne, falënderit shumë Ina Kolçaku, falënderit Anman Peza, falënderit Eriona Rusi. Ishte një super diskutim, vazhdoj me pjesën e tretë e emisioni, po përpara që të kalojmë në hapësirë shumë të shkurtër publicitare, e dea të lutem, bëj atë që ti ditë bësh më mirë. Dhe këthejemi vetë pas pak. Donald, jemi në studio tani me rjeti më të mirë të supermarketeve në vendin tonë. Altmarket, të supermarketi që jo vetëm ka çmime më të mira dhe produkti më të mirë, po ka dhe një super shërbim. Ju thjesht provojeni dhe shkoni aty, merrni diçka dhe do ta kuptoni se si sillen ata me ju. Morë të bëjnë të njëjtin shërbim si për një karamele, ashtu edhe për një karrocë plot me ushqime. Shkoni te Altmarket dhe ju premtoj që nuk do zgjinjeni, okay? Faleminderit Altmarket që mbështet emisionin Më Lër Të Flas. Gjithçka për ju. Studio në këtë pjesë të tretë e emisionit. Shumë falënderit që na ndihni. Po pse më imiton? Falënderit që mbani stacionin në Top Channel. Me mua dhe Donaldin. Okay.
Është momenti të ftuarit, Roma. Është momenti të ftuarit të tretë. Ne kemi shumë mik, ai është super çun. Më duket në kart tek. Po kart vetëm. Më duket. Ka qenë njëri ftuar. Po. Më duket se ka ngel dhe pa punë. Po, është vërtet. Po, ke zonja zotrim. Ftoj pa unë burkon në studio Olsi Pyliku. Okej, njerës ta, po. Mos të bëni më. Mos të putni më. Mos të putni më. Gjelë dhe në fundit dhe në puta Olqin. Edhe imaginojnë sikur për shumë pa dashje dhe të putja unë të pap. Edhe në fundit unë e puta Olqin dhe Olqin tha okej, do vi, po do vi me mask tha nga këto të Covidit që mos më putësh. Po bra, a ke një problem? Nëse do më kështë pu dhe këtë radhë, besoj mardhënja jonë të kështë shku në një next level. Në një tjetë të tipit? Të tipit? Të tipit nuk e di. Të tipit shumë. Dale të akomendojmë. Olsi, e atë të kohë që akomendojmë tukur. Kjo është divani. A, që fa këllë tukur. Olsi, ti vjen zorë. Të të thotë Romero që nga ere fundi që të puthi ju bë një herpes dhe prandaj nuk funksionoj me si ju. Po, bra. E ke pas qësha të foton që shajo memja që shikon këshu. Këshu, që shikon këshu. Këshu, që shikon këshu. Këshu, që shikon këshu. Okej, Olsi, jemi në Olsi sot. Falenderoj shumë që ka ardhur vllajim, do të puth më vonë. Pritet gjatë intervistës, kur ta ndjej, do ta bëj. Okej? Unë po nuk erdha ta shi këtu. Do me thënë, ma ishko, sa kemi ndetë edhe kemi kalu, më këtu më duket me thënë drejtë si kur vinë shpitime, sa arvike emisioni juaj. Po, okej. Mendoj se kjo ishte një mesaj, apo jo, Olsi, që ti do vishë në topë shumë shpetë, apo jo? A ishte një mesaj kjo? Mesaj. Sëpse? Orion! Po, dhe po përshëndetet me miste vjetë. O, tani pash. Po, aty kanë qënë gjithë kosë, po, a do vishë prapë në topë? Të janë të shpisë, të janë njësë, po përshëndet orkestrë në Olsi. E, po përshës vjetë në topë. Unë e bëjë gjithmon këtë turin, kur vike topi e bëjë gjithmon këtë turin, me thonë drejtë. Turi është producenti Klari Foni? Jo, jo. A, okej, a, me ndoha se ti ndonë e direkt në temë. E bëjë gjithmon këtë tour, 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 okej. Edhe bëjë gjiro sigur që dhe nga shpia. E keni pas bërë dhe me Portogalli këtë më duket. Tu në gjitë, ma. Tu në gjitë, po bra. Tu në gjitë që ndru, ka qenë skena të vjetër. Ej, po, ka marrë në qikmalli për topin? Po. A? Po është. Jo ma thua i apur, atë ka marrë mali. është buka parë, vetëm buka parë sa rohet kur. Unë e ka pas bukën e parë topin, kështu që. Edhe fakt, në fakt, më mori fotografi, në qoj, se nuk isha këshu. Si? Forcë emocionale për ta përballu. Sarë kam shku atje, jam emocionu gjithmonë kërë kam pasë. Kanë qenë ato filimet e kimikatit edhe... Po, ha? Pre kemi qikë, sërë shumë. Kënë duar drogidje, kënë duar drogidje për Olsi. Po, si situata tani, Olsi? Si situata tani? Sëpse të gjuam që Klanifornia do të mbyllet. Po, besoj si qka dalë, është në shtator mbyllet Klanifornia, besoj... Se të vazhdojnë të gjatë verës, apo? Jo, jo, në shtator, do me thënë që sezoni që vazhdo në shtator, nuk do tjetë më. Besoj që ka qenë cikël, mendojnë, mendimi personal që emisionet e humorit, kabareve, e kanë kryer ciklin e tyre, për të qenë emisione që, sepse ka qenë ajo periudha në fillimet e veta, ku sa po patën fillu emisionet e humorit edhe patën atë impaktin e vetë, dërsa sot ka hyjë komplet një frym tjetër, njerëzit janë duke patë dhe në përbot, dhe mendoj që është duke ardhë një frym komplet tjetër, dhe mendoj që cikli ishte shumë i mirë praj sa u bë Klanifornia, dhe mendoj që ishte dhe perfekt në kohën që unë bëllë. A nuk ishte arsua Bigu? Po pse jo? Po pse jo? Ore, po që të kështi? Ti nuk do pëtesh Portokallit, unë të? A, mo, a këthes ajo, a dhe këthes ajo. Shiko se unë e di në emision, po kënë së bafuar. Unë e di, po, nuk të të thoja. E themi për publikun. Shiko, unë mendoj që me kalimin e kohës, zdo gjë duhet vjerë në rritje, qoftë kjo, ndoshta jo në kabare, jo në
një fush tjetër që mund tjetë humori, po sigurisht që unë kam dëshirë që vetëm të vazhdojnë rrugtimin tim dhe mos të rikthehem hapave të mi sërish pas. Oke, jo në Portugali dhe jo në Top Channel, po të e, abe. Jo në Portugali, oke, dakord. Dhe çfarë po merresh tani, Olc? Them drejtën, jam shumë i organizuar tani me pjesën e muzikës. Oke, po me filmin, me filmin? Filmi nisë regjistrimet në Mars, Policë për Kokë Dyshi. Po, oke. A, sa lezesa, bravo. Do them një gjë... E di që do ju pëlqesh shumë këtë ashtë. Kjo që do them tani do ju pëlqesh. Oke. Kjo lafë që do them tani. Kjo që po them tani, nuk e kam thënë asti vënd tjetër. A, si që thonë të gjithë, si që thonë të gjithë. Si që thonë të gjithë. Kasti që do jetë të Policë për Kokë Dyshi, besoj që do jetë një nga kastet më të forta që ka qenë ajerë në kinematografi shqiptare. Duke njës nga aktorët e vjetër, aktorët po them legjenda po them unë në Shqipëri, do kemi një nga këngëtarët më të njohura botërore që është shqiptare, me origjinë shqiptare. Nuk mund ta them me emër se nuk e kemi hala me thënë drejtën kështu si aprovim. Dua Lipën ke marrë ti, s'ka thënë gjë ajo mua. Po ti moj. Kë Beberexha, Rita Ora, Ava Max. Kush ka këto? Na mos spotojmë, po. Beberexha? Po, se ja. Po zot edhe kishin. Beberexha është pak pa qef më tani. Po, po, po. Të ti e nxorat foton aty po flisën kamerë? Hë? Po. Po, edhe besoj që do jetë një realizim shumë shumë i bukur dhe pothuaj se 80% të xhirimeve do jenë në Berlin dhe Dubai. Të paktën me aq sa kemi diskutuar dhe me regjizorin e filmit. Okej, do të edhe ngrohtë. Shumë, ore, shumë shumë mirë. Ore, do e dhim lekare. Po, shumë nice. Shumë në Mars, ja? Në Mars, fillon xhirimi. Po, unë di dikë, unë jo dikë këtu në studio që do nisë xhirimet pak më herët se ty, Olci. Po, o Donald, kur i nisë xhirimet ti? Që shkjo punë shu? Po si o përëm shu? Oj, që se... Si shë ajo, fjalla, është gjithë që po e them këtu ekskluzivisht për e rëtë parë. Ekskluzivisht për e rëtë parë. Ore, Donald, që të pjes pak... Që të pjes pak për filmin. Ore, do e dhe borë aty, apo? Dhe e zvetëm. Se dim pra. Se dim pra. Do të zbulojmë në vazhdim. Na prisni në vazhdim me lajme të tjera dhe të reja. Se duke të qësë kur doan të bëjmë lajme, po... Me që se do një marë beti... Elbete, thashe unë një fjallë. Elbete, thashe unë dhe unë një fjallë. Dijon, oke, po ti gjiron shumë shpetë, si... Po mirë më gjirojnë, po si do që tjetë... Sa ditë do zjasin dërimet, ola? Sa ditë do ju zjasin dërimet? Së të shtatë 12.500. Po? Êshtë pakashtë që djetë. Por mendoj se do t'a lanqojmë shumë shpejt dhe ne Olso, sepse unë jam para teje, do me thëmë, këto datat e gjirimit, si jam në Mars, jam për para, dhe si shte ti për ato halet, na kanë zënë dhe ne këto halet. Kështu që, pa tjetër do t'a zbulën do shta më vonë, Romeo, si se Romeo vdes për të lajme të Olso. Okej, jo, nuk vdes për lajme, fjesht pjeta. Dhe njënga... Gënjeshtrat që më keni thonë këtë emision, me thënë drejtë, një nga gënjeshtrat që më keni thonë këtë emision, është që nga radha tjetër që ka qenë shumë dzetë tu, më thatë që keni marrë kondicioner. Prapë s'ka kondicioner. Prapë s'ka kondicioner, po. Dijon, ka kondicioner, ka ftohtë, përre. Ka? Donali ka ftohtë. Ke ftohtë? Po nuk ke ftohtë, për ke efe. Ka efe. Se të ka thonë grime. Donali ka kaluar një bronko që në 2004 edhe babi nuk e lëqë dhe eqë atë fanelën e leshit. Jam akoma. Edhe në jalë, Donali me keni me kanatjere leshi njerës. Jam akoma nëse shifni i kanatjere është Donali. Dhe përdo shumë ati djerë, sepse dhe djerë. More olë si se me po qesim shumë. Pse më sjeshim? Pse më sjeshim? Oke, gjitha se... Se mua kjo studio më duket pak shu, se herë në fundit më duket pak bosh. Se më drejtën, se... Herë në fundit që ti ke qenë iftuar të ke emisioni onë, ke qenë qift iftuar. Qa ndodhi o mavri? Qa bëre o mavri? Qa bëre? Qa ndodhi? Qa ndodhi? Po ke dasma, si ka ju të dasma? Aba! Të dasma shumë mirë, mu. E, mirë, knaqëm të dasma. Pia, kalove mirë. Të dasma. Po,
Po, ftesën e kisha tek apo çift? Unë e pata ftesën si Olsi. Nuk e di. Si Olsi. Okej. Okay. Okay. Po si situata? Si orson. Situata, që ndodhi? Sepse lajmet portalet nuk mund të rrim pa e prekur këtë pjesë. Tana. Keni eqë dhe njëri tjetin nga Instagrami? Jo. Që gjitha këto? Se di tani kote fundit se kam pa me thënë drejtën kështu si... nuk është se kam qenë me thënë drejtë edhe shumë aktiv nga që kam qenë të umarë shumë me projektet. Mm-hmm. Edhe lajmet i kam pa, mos me drejtë që nuk i kam pa. I kam pa gjitha lajmet. Ke qenë aktiv ti tash sikosh se ke follow apo jo? Jo, ma e kam seriozisht, po jo, ma, s'ka lidhje. Me, ha, vazhdojmë, ha. Edhe... Jo, kjo është serioze. Po serioze, jo, no. Jo, kjo është serioze. Jo, unë do atë di një përgjigje të Olsit. Unë e di, po që për gjithë publikun. Unë me thënë drejtën, i kam pa dhe me disa gjëra kanë pas shumë të drejt lajmet, me disa gjëra kanë bërë dhe ato shkrimet e veta që sigurisht janë super të kuptushme. Me thënë drejtën, unë jam njëri që jam shumë përgjegjës nga edukata që kam pas, që jam gatu nga familia ime. Jam njëri që jam shumë përgjegjës. Madje mundohem shumë që ti maj ato balancat aq mirë me miqtë që kam, kolegët në punë, familjen, do me thëmë pavarësisht nga arkesës time, mundohem që ti jap kohën se cilit, partneres, kujtdo që unë i kam njëtën time. Ky balancin do shta edhe më ka vënë një përgjësim bi shpatula, që ti kem gjithë gjërat me plan edhe me një ide se ku duhet të shkoj edhe ku duhet të jem. Dhe unë besoj që edhe me Eglin ja kemi arrit planit se... Okay. Edhe me Eglin ja kemi arrit planit sepse besoj që e kemi këndu historinë tonë një vit më para. Okay. Okej, okay. Po, është si një fjalim lam të mira, publik. Kush ishte arsyeja do të të dihon? Sepse në disa portale dëgjova që nëna jote ishte arsye ndarjes, apo janë ata portale që s'janë mi në mendje? Okay. Sepse unë me Eglin kam qenë në një lidhje, jo në asë të fejuar, asë të martuar forme, pavarësisht sa e trajtonim ne. Okej. Okay. Duke i qekë shu tradicional. Po partijet, nuk ka asë një gjithë të keshë. Parësua, kush ishte orëso? Absolutisht, shiko, unë ta thash, historinë tonë e kemi këndu me dy kongët me Eglin. Komplet, gjithë historinë tonë. Po mirë, një për publiku, një arsye më konkrete, flasë. Po shiko, unë kam pa ca lajme, këtë e funë, qasë kam pa, se pash dhe nga ca, që kishin shkrujt ca lajme nga i deklarate i miku tim Lorencit, që kishin dhënë Olci ka fillu këtë, moj rakimoj, bugoroshe, që më rriqosh. Një në këta shoko që të prishin punë, po. Ja, unë jam, shpresoj, edhe kam i njojen. Pa tjetër që po dhe bravo të qoftë, Olci ishë një djallë që fletë shumë mirë në rast ndarje, edhe kjo gjë duhet vlerësuar. Si shkam parë disa reagimet e Eglit që doli dhe thash... Në lidhje me rastin. Në lidhje me rastin. Por një arsye konkrete, besoj se publiku shumë kurios i ta di. Ishte një konsum i marrëdhënies tua, ishte ti që gabove, ishte ajo që gaboi, ishte të dy që gabuat, ku... Në fakt, them vërtetën, nuk ka pas asnjë gabim nga asnjë... As nga unë edhe as nga... Egli, besoj që ishte zgjedhja më e mirë që për herë të parë në jetën tonë, duke qenë të dy shumë njerëz të përgjegjshëm, për herë të parë zgjodhëm veten tonë. Jo. Okej. Dakor, është një sekondë, shumë kjo fjalia që tha Olsi dhe unë i premtova që nuk do t'i bëj pyetje sepse unë kam shumë shok Olsin. Po që unë doa dhe të bëj një pyetje shumë sinqertë. A të mungon? Nuk besoj që asë njërit prej nesh nuk i mungon prania njërit tjetrit.
Po. Por asnjërit prej nesh nuk i duhet prania njëri tjetrit. Okej. Okej, tash dramatizon çik situatën, na futi shumë thell, na futi shumë thell këtë djalë. Se na futi këtu, okej, e dramatizon pak situatën. E dramatizon situatën. Jena shumë e bukur se mund. Ja, ja. Unë ju uroj me shpirt, ju uroj me shpirt që të gjeni atë paqen tuaj, të gjeni lumturinë tuaj, edhe pse jo të jeni të dy qof dhe larg njëri tjetrit, të gëzoni atë. Lumtur, absolutisht. Të gëzoni jetën edhe, ej, shumë e gjatë jeta, kështu që mjafton ngeleni miqet, falenderoni njëri tjetrin për çka, për çka keni dhënë njëri tjetrit, për një, për kohën që keni qenë bashkë. Edhe një pyetje kam për ty Romeo. Çka ke? A të mungon? Po, plako. Gjithmonë. Gjithmonë. Okej, ne kemi përgatit një lojë shumë të bukur. Qa fleshe? Po, qa fleshe, re. Qa fleshe? Kemi përgatit një lojë shumë të bukur me pantomima, le të themi. Ne kemi përgatit dhe një rotë, mo, shkëm të rotë, ha? Shi rotë, mo. Se kemi bërë kur me asit të shuar. Jo, e kam sërë të zishtë, dako. E kam sërë të betohem. Kërë në kërësit është përveç për mu? Gjane atë lekë për ty, ora. Po. Është një joshje nga topi, kjo, më lësot. Shko sa e madhi një gjanë në kamen. Shko sa e madhi një gjanë në kamen, mo. Gjane atë lekë, ora. Gjane atë lekë. Ku duhet dalë, si është duhet dalë të lojtë vetë. Biza skena, si është biza skena. Në momentin që në qëfar do lojë fjalijet që të bje, okej, urdhërate, le të themi që të bje, ti do ta... Ti duhet ta zbatosh të futesh në rol, okej? Me pantomim, okej? Do t'jenë tre... Në profesion ton, në profesion ton. Po, si akademi arteve. Jepi, ti dhe të lutem. Opa. Mund t'jemi tosh, mund të bësh pantomim. Mund të flasës të këndosh. Lale? Rrid. Jami. Hami gos. Bebe Regja zjet me fansin. Bebe Regja zjet me celularin. Nje Bebe Regja po këndon. Oke. Po këndon? Jam tu. Ama duhet i kthesh fansit. Këthej u publikut, jo, e zënë fansat janë e publikut. Jo, do bëjmë gjarën konkrete. Gjarën konkrete që ndodhi me... Po Romeo të godet gjast me gjast me pramë. Me gjast, me gjast. A, do të godet me atleta. Shiko tani, do bëjmë gjestin konkret. Do bëjmë revizjen deri në momenti që ajo ullë. Oke. Dhe pastaj do bëjmë si duhet të reagon të kjo në të përte. Oke, oke, gati. Ka motor? Ka motor, ka motor. Aksion! Në motor! Okej, shumë e leze, shumë e... O, bebe, o, shpirt, po. Atas! Okej. Shqip! Se të të thot e shqip! Ajo kam përshtypje se bebja ka sharë shqip. Ka sharë shqip aty? Kuri ka, po ja ka lënduar shpirtin, që po thot e? Gati? Të parë, okej, e para quet. Romeo, e dyta. Shra dhe jo dhe? Jo, hajde, Romeo. Dhe tundu në përroqin? Po, do të tundu shti përroqin. A, pse unë i kam gjitha këto? Po, tre kete dhe do i bim bashkë, që kjerë, do? Gati? Gati, mos bje pra bebja, re. E pra. Qa është kjo? Kjara në kepin e VIP-a është një moderatore. Jepi. Modero episodin e partë të kepit të VIP-ave. Ha, mo? Jepi. Ma po që kjaro burë, ha? Po që kjelo? Ha, mo që kjelo? Po jam e po. Me për të troq? Ha, ma. Një sekund. Ha, ma. Një sekund, falj. Ha, falj. Kepi VIP-ave ka fillu? Jo, do të filloj në dyporin. Pra se nga gjithë se kam pasë. Po, mirë, do të shtje, kjarën të parë në Big-a të. Kjarën e ke parë në Big-a. Se ti shikoj e Klanifornion. Ti shikoj e Big-un. Se ta shikoj e ndryshe të ishte. E ke kam parë dhe Klanifornion. E ke kam parë dhe Klanifornion. E kam parë, e keni parë sot. Apo se keni parë sot. Po, kjarën. E kjara. Oke, o fak më duhet dhe ajo. No, se ta abim. Tani do të ndishtë një kepin e VIP-ave dhe ju lutem shumë për shdo pami që ju mund të shikoni të kjo pjesë ose të kjo pjesë juve nuk ju pëlqen, ju lutem shumë, lëreni të rrjedhë, lëreni të rrjedhë. Shumë e bugë. Autografe do t'i marim më vonë. Falenderi shumë për lojën, falenderi shumë, ishe shumë... Ishe shumë i përgatitur. Konkret, ha? Ishe përgatitur, për e rrjedhë spontane. Po konkret, allo, konkret. Po e rrjedhë spontane.
More Olci, kam dëgjuar në studion tënde që ti do të nxjerrësh një material të ri muzikor. Më saktë e ke nxjerrë tani që po flasim. Më fal se i dhash llafin para se të fillojmë këtu. Aha. Unë du ta përshëndes një herë kështu shumë live këtu se di çfarë punë bën Mario. A mund ta përshëndes një sekond Mario? Mario. Je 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 nona, le të çaj një vekta dyre. Se Mario. Mario, patjetër, Mario do ta nisim për Suedi. Ta e kampionati seksit, vërtet. Do ta nisim andaj. Mario, do duam shpirt. Thank you. A ka dalë kënga? Doli kënga? Kënga del sot, e lash pikërisht sot që ke emisionin. Që ta nxjerrim dhe tani kënga duhet jetë online. Oke, e ke bashkëpunim? E kam bashkëpunim me një zë brillant, si që është Eugena Aliaj, që ka bërë mira këngë. Hit me thonë drejtë në zërin e vetë, është aq karakter sa besoj këngës i ka nejtë në një formë të mrekullueshme. Oke, një Duart Rokitje, ne të urojmë shumë suksese dhe duam shumë që da të gjojmë edhe këtu, Olci. Ja, sa të në mëllërë të parë tu në mëllërë të flasë. Olci Bilyku dhe Eugena Aliaj. Do në këndojnë halal, mo. I ti ka bo halal. Ama të keshë, mos për të mere qika të mikrofonin. Mere pak mikrofonin, Eugena, të lutem afro. Se kom kuptu, a kom kalu, a mke kalu, bili edhe pa ndru. Ullën po se për ty plugën, kujtimet mangecin bukën. Prap, deja vu ftyra jo te mu për bal, duke ta fryun pa lukën. Se dip se ndole për plani, ondra që kishin për mani. Mkellën duke ishte fati, fotot kom thy aparatin. Bështu i alkohol, se kom dy muj që nuk e le gotën. Prem tove botën, prem tove besën, e myllën portën. Nuk e ke prit që ko me ik një dit edhe nuk kam më falje. Fjallet kanë fry, shpirtin ke shty, urime për dashni gjënale. Gjeli me dry, gjitha u kry, kujtimet nuk thejmë pedale. Ta një shdo natë, por i mërzi edhe kujto. Si gena dalë, si gena pijë, si gena bo. Po pirakim, po melatonin, se gjumis na do. Dhe shoj që të din, ta një po të shojnë se si e bo. Ta një shdo natë, por i mërzi edhe kujto. Si gena dalë, si gena pijë, si gena bo. Po pira ki me latonin, se gjumis na do. Dhe shoj që të din, tani po të shojnë se si e bo. Halal, të në ike, halal. Gjënajt që mi bo në ike, halal. Halal, të në ike, halal. Gjënajt që i bo në ike, halal. Faleminderit. Rosh gjatë si çaj. Na thashë. Ju urojm shumë suksese në akputin e zëmrën. Me ishim. Jam fal para se çka më duan, jam shumë i privilegjuar që kam një këngë me Eugenës, është një nga zërat më të mirë shqiptar, më thon drejtën. Një Duart Rokitje. Një Duart Rokitje. Dhe un bashkë me mendimin e Olcit. Ju falenderoj shumë që ishit pjesë e jona sot, Olci. Love you brother. Më von. Më von bash. Okej, më von, më von. Si jemi në pjesën e katërt të emisionit në gjysmën finale në Stand Up Comedy. Do të jenë tre super artistë tan. Na ndisni pas pak. Klinika Europiane e Syve. Është momenti të flasim për sy, Donald. Po. Për shikimin. Për klinikën më të mirë që ndodhet në vend, e cila ka mbi 15 vite që operon në treg. Në drejtimin e doktorit kompetent e mjeshtrit Kastriot Boriqi, i cili kryen të gjitha operacionet
si për fëmijë dhe për të rritur, nga operacionet më të vështira deri tek konsultat që ju mund të keni për syrin. Po, do të thoja, jo vetëm operacionet, por edhe konsultat. Nëse ju keni një shqetësim për syrin, është shumë shumë e thjeshtë për ta gjetur. Klinika ndodhet tek Komuna e Parisit. Po, okay. Mjafton që të kontaktoni dhe të shkoni tani një konsult sepse janë profesionistët. Dhe nuk është vetëm një klinikë, është një spital i tërë. Mjafton të shkoni aty, të hyni brenda, do ngeleni me sy hapur, që aty tek dera do t'ju hapen syt. Okay. Faleminderit shumë Klinika Europiane e Syve që mbështet emisionin Më Lër të Flas. Shumë Dean edhe orkestrën e mrekullueshme të Top Channel, dua një duatrokitje gjigande për ta. Shumë faleminderit, na shoqëroni çdo javë. Dhe është momenti i stand-up comedy i gjysmë finales. Episodi radhës do të jetë episodi fundit dhe javës tjetër është finalja e madhe e stand-up comedy. Sot do të garojmë për në finalin e madhe, tre konkurentët të përzjedhur nga mesajet tuaja, nga vota tuaja, dhe mos të harojmë, dy nga këta do të shkojnë në finale, javës tjetër, okej? Okay? Do të keni mundësi të qoni dy prej tre çunave që tani do dalin në skenë dhe do na sjellin materiale të humoristike që unë mezi pres të dëgjoj Donald dhe... po i afrojemi fundit! I pari, që vjen tani në studio me ne, është Panajot Vasili! Urime, Panajot. Urime. Urime për gjithë finalen. Jo, do t'jepja mikrofonin. Po Donaldi në këto orë fillon nga tron. Ska, oke. Po të fakt e mos nga tronë e mund, a ka në cilë. Ej, Panajot, javës tjetër është finalja, është çmim i madh 10.000 euro, kështu që je shumë afër, bëjmë më të mirën tënde. Shpresoj të takojmë prapë javës tjetër. Okej. Okay. Sukses për Panajot, ju duam gjithë për Panajotin. Përshëndetje të gjithëve. Ne kemi ngritur shumë pritshmëritë tek të afërmit tan medaljen këtu. Pas çdo puntate po të hapësh mesazhet tona, do shohësh mesazhet tipit urime, shumë suksese, të ndoqëm, lartë më lart, a ke 100.000 lek borxh, edhe janë këto mesazhe që të motivojnë. E gjithmonë është një hall ose një teze që të shikon me sy të mbushur me lot, plot pozitivitet dhe të thotë ty të pret një ardhmë e ndritur bir, po si mund ta besoj unë këtë kur mua me zimë pret Urbani Institutit, megjithatë unë mendoj që njeriu të ardhmen e bën dhe vet, i duhet e pak fakt, po e bën dhe vet. Ne kur ishim të vegjël për shembull kishim ata idhujt tan, unë me shokët e familjes shihnim shumë futboll edhe dikush ishte me Inter, ja bënte unë kur të rritem do bëhem si El Principe Milito. Dikush ishte me Milan, ja bënte unë kur të rritem do bëhem si Kevin Prince Boateng. Isha unë, e një sekond. Po unë këtu, ti do bësh si Prince Leka, më thoshin mua. Edhe nuk do ta lëm të ardhmen në dorën e tjerëve. Megjithatë unë mendoj se jeta ka një sër etapash që duhen kaluar për të formuar karakterin ton. Edhe janë tani për shembull janë këta maturantët që kanë këto problemet e maturës, i përjetojnë me stres, mendojnë se me mbarimin e tyre do mbarojnë hallet, ndërkohë që të njëjtën gabim kanë bërë dhe unë se me të njëjtën logjik kam arsyetuar.
Un u gëzova shumë që mbarova provimet e maturës, ndërkohë që tani s'po marr dot provimet e maturisë. Megjithatë, jeta është shumë dinamike në vetvete, jeta është shumë dinamike dhe për ta kuptuar dinamizmin e jetës, mjafton të shikosh algoritmin në rrjetet sociale si ndryshon. Un për shembull më përpara më dilin lajme të tipit e pabesueshme. Ky është elefanti kuq që u pa në Belsh këtë fundjavë ose dilte në një lajm i tipit këto janë raketat e Elon Musk që pritet të zbresin në Kuçovë. Ose pastaj ishte edhe një studim që thoshte meshkujt që kanë mungesë seksi rrezikojnë që të blihen flokët. Edhe rrezikojnë të kenë rënje flokësh. Edhe gjithmonë te ky postimi ishte një burr që komentonte py portal mashtrues vetëm mashtrime nxjerrin dhe ky ishte tullas normale. Prandaj jo, unë kam dëgjuar Panajot. Unë kam dëgjuar atë tjetrin që meshkujt që janë të mirë në seks nuk dëgjojnë mirë. Si? Më falë dëgjova. Edhe unë këtë marrëdhënie me flokët nuk i kam mirë, po që prapë është gjenetike. Dhe po thoja që algoritmi ndryshon, ndërkohë që algoritmi ka ndryshuar tani dhe mua më dalin vetëm video me peshkaqen dhe me kryetar bashkie, është e frikshme plak. Edhe shpresoj të ndryshoj prapë. Gjëja e vetme pozitive që ka ndodhur kohët e fundit ka qenë ndryshimi i motit, aq sa e prisnim këtë daljen e diellit dhe unë ato ditë me shi isha i vetmuar dhe mendoja, po sikur Shako Hoxha për shembull të ishte një djalë i ri shqiptar i vetmuar që si ishte me femrat, si do e komentonte shiun? Dhe nga krau tjetër më vjen zëri Shako si thot, sa shumë po prishet moti, sa pak ne. Dhe me ndryshimin e motit ka ndryshuar dhe planet e njerëzve. Unë nuk ndihem as pak mirë sepse jam gjithmonë i rrethuar nga një grup shoqëror që bëjmë plane, thonë këtë fundjavë jemi në Paris, fundjavë tjetër në Barcelonë, pastaj kthehemi në Venecia, edhe jam unë aty gjithkohës duke menduar që hera ime e fundit jashtë Tiranës, më saktë ishte kur shkova një në Vaçar. Si duhet të ndihem unë. Dhe ja bëra bam këtë fundjavë shkova në Greqi. Më pritën ca të afërmit e mi dhe normalisht e ke parasysh ti përballesh me një kulturë të re, me njerëz të rinj, edhe është gjithmonë ajo kushurira që pas çdo komenti që bën ti thot, "A mua nuk më pëlqejnë këto që bën Ivani nga Skiperia Elare, ça janë këto?" E di sa më vjen i natë fakti që ajo tipja ka vetëm 2 javë që është shkëputur nga Mallakastra, a kupton dhe si e mori me njerë këtë lloj kulture. E kemi vesë të keq ne shqiptarët. Ne që emigrojmë, kemi vesë të keq sepse sa shkojmë në një vend të huaj, gjëja e parë që bëjmë është që shajmë Shqipërinë, madje ka nga ata që thonë, unë më mirë jetoj në Mars sesa në Shqipëri të kthehem prapë. Edhe e bëjnë si fakt të kryer, domethënë që sikur është e lehtë të shkëputesh në Mars. Unë kam dëgjuar që shkenca po mendon që të ardhmen ta projektojnë në Mars dhe mendoni një ditë të bukur, të na kap dhe ne kjo dita, ti jesh aty te terminalit të autobusave, është ai tipi që gjithkohës ka bërtitur, hajde Durrës, tani t'ja bëj hajde Mars. Edhe ti jesh i dëshpëruar me një çantë shpine. Me një çantë shpine duke u larguar aty, hipën te autobusi, kthehen kokën, thua, unë jam banori i fundit që po largohem nga kjo tokë, kjo do boshatiset, por ti ka bëhesh rënd sepse është gjithmonë njëri që do qëndroi i fundit në këtë tokë, që nuk largohet, është stoik, është Muhamet Veliu, edhe mendoni tani ne që arrim në Mars edhe ndezim televizorin direkt të Top Channel-i, del Muhamedi aty i vetmi në tokë. Janë këto momente të vështira, situata është kaotike. Kthesa e Kamzës ka super trafik. Të gjithë janë duke u larguar, por unë jo, do ri këtu për Top Channel, Muhamet Veliu, bote egër. Dhe me këtë bote egër që parashikohet, unë them që ta presim me pozitivitet dhe t'ja lëmë të ardhmes në dorë. E faleminderit gjithëve. Ishte Panajot Vasili. Fituesi javës që shkoj. Falenderoj shumë Panajot. Të urojm shumë suksese nëse ju pëlqeu Panajoti dhe doni ta çoni Panajoti në finale. E mbajmë kështu. Mjafton të shkruani emrin e Panajotit në numrat e telefonit shkruar këtu poshtë ekranit, okay njerëz? Të dërgoni emrin e Panajotit me mesazh. Nëse doni ta çoni deri në 5 mesazhe. Panajot, a mund ti urosh suksese konkurrentëve të tjerë si Muhamet Veliu? Po pa tjetër, i uroj më të mirat dhe u eliminofshin sa më parë. Shumë suksese Panajot, faleminderit shumë, shumë faleminderit Panajot. Suksese. E mos harojmë që materialet që sjellin këtu janë të shkruajtura nga vetë ata.
Okej, konkurrenti dytë është Mustafa Bunguri. Mustafa, pse bre gjys takimi? Pse thjesht më takove gjys? As më tak. Zdoja të fejonim Romeo. Zdoja të fejonim Romeo. Okej. Okay. Faleminderit. Me këtë do ta kapë sot Mustafa? Surprise. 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 Okej. Shumë suksese. Faleminderit. Hajde. Një dorë të gjithë për Mustafa. Okej, shiko. Nuk do mbesoni se çfarë kam parë. Kam parë Varrosin me një videoklip të stresit. Plak, kam parë Varrosin me një videoklip të stresit dhe akoma s'kam parë një klip të Edi Ramës duke i dalë në mbrojtje Kosovës. E kupton? Duket shumë e çuditshme. Duket shumë e çuditshme se si jo vetëm politikanët, por në fakt edhe shqiptarët në përgjithësi nuk është se po i dalin shumë mbrojtje Kosovës. Ishte për shembull një lajm që thoshte tre policë kosovar u kidnapuan nga forcat serbe dhe të gjithë komentuan që çfarë është kjo fjalë kidnapuan, pse nuk flisni shqip. Mfal, në një lajm ku tre policë kosovar janë marrë peng nga forcat serbe në territorin e Kosovës, ju dhe shqetësoni nga fjala kidnapuar? E ti si është kjo? Është një lloj sikur ti përdhunosh dikujt plakën, edhe ti thuash, e, të kam përstudnuar plakën. Thuhet përdhunuar, katunar. Shiko, më bën shumë përshtypje sepse shqiptarët nuk i dalin mbrojtje Kosovës, më bën shumë përshtypje sepse kishte lezet kur Kosova ishte në luftë. Do të thënë, kishte lezet si silleshin shqiptarët kur Kosova ishte në luftë, ose kishte lezet që ishte Kosova në luftë. Gjithsesi, shiko, sot e kam vendosur që të bëjmë çuni mirë, do të flas gjëra provokative, do kam marrë një temë nga e cila nuk provokohet dot asnjëri, okay? Do flasim për besimet fetare. Si thoni sikur të flasim pak për besimet fetare. Po, para se të flas për besimet fetare, mbaj mend kam pas parë një lajm, ishte një prit që kishte përdhunuar një fëmijë, një nga këto lajme, domethënë, nuk është fajim që janë shumë, okay? Tani, ishte ky lajmi, do më thënë, e para njëre kuptoj që nuk habiteni, do më thënë, në kuptimin që e keni parë lajmin, nuk kuptimin që e keni parë lajmin, nuk është se po a themun për e të parë. Po, ishte ky lajmi ku ky prifti kishte dalë lajme, se kishte përdhunuar një fëmijë, normal në kuptimin që prandaj kishte dalë në lajme, okej? Okay? Kjo është arsyeja, sepse, dhe të gjithë thonin, gjithë titujt e lajmeve ishin të tipit, prifti që përdhunoi një fëmijë. Shiko, ai nuk është prifti që përdhunoi një fëmijë. Ai është një pedofil që përdhunoi një fëmijë. Nuk është se po të kishte ndonjë profesion tjetër ai nuk do e bënte këtë gjë. Për shembull, nuk është se po të ishte edukator kopshti, për shembull. Sidomos po të ishte edukator kopshti, domethënë. Nuk është se s'do e bënte. Ajo që duan të themë se ky nuk është se po përdhunonte kalamaj në emër të Zotit. Kupton? Nuk është se po lexonte një ditë Biblën edhe ishte, "Ha? Jo." Oh. Mirë të mbëhet mua, mirë. Desha të bëhem priftun, se s'bëhesha do të edukator kopshtin, në? Zemra vogël, hajde. Shiko, nuk e ke idenë se që kam lexuar në Bibël. E di, nuk bën sens. Pra, ai thjesht e ka ves këtë gjë dhe do të bënte çfarë lloj profesioni të kishte. Kur them këto batuta, përgjithsisht njerëzit më thonë, pse flet vetëm për fenë e krishterëti, apo nga që e vetë musliman, dhe nuk flet për fenë muslimane. Nuk ka lidhje. Okej, po, kjo është arsyeja. Po që, shiko, bën sens o plak. Bën sens më plak, se është një lloj sikur ta shash dikën nga plaka, e kam kap me plakat e robëve sot. Është një lloj sikur ta shash dikën nga plaka dhe ai të thotë, "Okej, e shave plakën time ti. Po pse s'e shave plakën tatë ti që ti jemi barazim të shi?" Po, është plaka ime më burr. Si do ta shajun plakën time për të qenë barazim me ty? Seriozisht? Po gjithsesi. Gjithsesi sot e kam shkëlqyer njërin syze dhe do ta bëjmë edhe këtë gjë. Do flasim për fen islami, ose do shajm plakën time, mos u entuziazmoni. Shiko, ka dy gjëra. E para, më bën shumë çudi nën kategoritë që ka tek besimtarët musliman, tek ne besimtarët musliman, ka disa nën kategori shumë interesante. Për shembull, ka musliman që pin alkol, ose musliman që han mishin e derrit, ose musliman që shkojnë te kisha laçit. Ose nën kategoria më interesante është gjysmë musliman, gjysmë katolik. Plak, si mund të jesh gjysmë musliman, gjysmë katolik? E po ja, unë e kam mamin kështu dhe babin ashtu, a thua se feja të delte analizat e urinës, edhe e thjesht se çat ka dhënë plaku dhe plaka. Seriozisht e ke vëlla? Dhe një gjë tjetër, nuk e kuptoj se si besimtarët dhe homoseksualet kanë një urrejtje shumë të madhe për njëri tjetrin. Dhe kur them besimtarët, them dhomë si besimtar musliman. Nuk e kuptoj fare urrejtjen që kanë këto grupe për njëri tjetrin, sepse besimtarët dhe homoseksualet janë shumë të ngjashëm me njëri tjetrin. Për shembull, do ju tregoj se si. Ne muslimanët, për shembull, jemi të ngjashëm me njerëzit gay.
sepse të gjithë na paragjykojnë pa pas ndonjë arsye. Okej? Okay? Katolikët janë si lesbiket, sepse të gjithë i duan dhe i respektojnë pavarësisht ata bëjnë të njëjtën gjë si ne. Ateistët janë si travestitët, sepse të dyja palëve ju mungon diçka shumë e rëndësishme në jetë. Ateistëve ju mungon një banjo e personalizuar, ndërsa ateistëve, më fal. Travestitëve ju mungon një banjo e personalizuar, ndërsa ateistëve ju mungon një vend për t'u lutur Zotit. Faleminderit shumë gjithëve. Okej. Okay. Mustafaj nuk është mirë. Mustafaj nuk është mirë. S'ka qenë mirë asnjëherë. Në gjitha materialet që ka shkruar këtu. Mustafa po çfarë? E provuam. Shumë mirë. Nëse ju pëlqeu Mustafaj, mjafton të shkruani emrin e Mustafajt në numrat e telefonit që janë shkruar këtu poshtë ekranit. Jeni të lutur të dërgoni deri në 5 mesazhe, okay? Mustafa, faleminderit shumë. Je çuditshëm bla. I çuditshëm në kuptimin e mirë të fjalës. Po, gjithmonë ta them për mirë. Okej? Okej, mirë. Faleminderit Mustafa. Shumë faleminderit finale. Faleminderit shumë shkart. Okej. Mustafa e kap gjithmonë me këto temat. I fundit, konkurrenti i fundit për këtë natë gjysmëfinale do të jetë Timelon Gjikopulli. Si nuk e mësova njerë. Emrin e Timelon, si se mësova një emrin tënd, Timelon Gjikopulli. Amo, Gjikopulli apo Gjikopulli? I thua të dyja gabim. Megjithatë, sa herë i thua ti gabim, unë kaloj, kështu që inshallah po. Loni? Imagjino sikur të fitoj. Leo. Okej, okay, Leo. Nëse okay. Okay. Fiton themi Leo. Okej, okay, mirë, Timelon, ne nuk të kemi thënë po ti s'do konkurrosh sot. Jo, për shaka. Po suksese Timelon. Suksese Timelon. Jepi forca. Si jeni një herë? Se unë kam vërë të ashtë që futem këshu si pa emocion, si kur u bëm tanët, po të ashtë këshu është kalova një fazë, kalova të dytën, erda diri këtu, mori egoja të tatë pjetë, u bëra i famshëm, tani këshu e gjinje vetën erë pasere, për shëmbull isha të zyra e psikologut, edhe ndërkoj që po prisja, më thot ajo goca e recepcionit, më thot, më falë, mos e gjë leoti? I thash, më ke parë të Top Channel-i. Tha, të kam parë 4 herë vetëm këtë javë këtu brënda. nuk e di qa halësh po heqë, po. I thash, mos ma vire se po mledh humore për stand-upin e radhës, po nuk qeshë se s'kishtë të parë emisionin e kaluar, me gjitha të... Kam patur shumë kohë lirë këtë periudhë, edhe kam parë shumë filma, seriale, gjëra, edhe gjëja e fundit që pashë në fakt ishte një dokumentar nga Digitalbi që fliste për këto plumbat që dërgonin letra njëri i kohë, për këto plumbat e postës. Edhe unë me thënë të drejtën para se të shifja këtë dokumentarin, sa herë i shifja nëpër filma këto, thoja nuk kam mundësi, kjo është e trilluar se çfarë kanë plumbat të çojnë letra, nuk më bënte sens fare, kupton? Po me sa duket, paska qen reale, paska qen fenomen që ndodhte, edhe një moment mes dokumentarit, thot ai narratori, një fakt interesant për këto plumbat është që rreth 90% e tyre i çonin letrat gabim ose nuk i dorëzonin fare, domethënë i humbin rrugës. Dhe po mendoja me vete, ky nuk është as pak një fakt interesant. Ky është një fakt shumë varik për plumbat, në fakt i po i bën duke shumë keq. 90% edhe mëzuri një e qeshur. Mëzuri një e qeshur se po mendoja. Se po mendoja 9 nga 10 plumba niseshin dhe nuk shkojnë në destinacion, pa 9 letra humbnin diku. Vetëm një shkonte. Po ta mendosh, dua shumë të iki pas në kohë dhe të shof një bisedë mes dy miqve aso kohë që flasin për një letër të humbur edhe i thot njëri tjetër, o plak, po ajo ftesa për te dasma gocës nuk merr dikur. Edhe kjo që thot, o, oh, që di e madhe në fakt se unë ja dash një zogu. Ula dhe ja lidha të këmba e vogël, edhe ula dhe i fola shqip një plumbi. I thash, e ka shpinë në mistë mshyrë, palati 12, kati 4.
Çudi e madhe si pas ka ardhur. Nëse, nuk shoh më dokumentar, se me thënë drejtën kanë lezet filmat o vla, se filmi është që në titull edhe në poster e dalon direkt e çfarë do shofësh, edhe je i qetë, shkon në kinema edhe shef tre postera. Shef posteri i parë, Maçoku me çizme, thua, ok, do shof një film vizatimor për fëmijë. Posteri i dytë, ku diun Fast and Furious 10, dhe thua, ok, do shof Vin Dieselin me shok, me makina, me gjëra. Shef posterin e tretë, filmi i ri i Drilon Hoxhës, thua, ok, do shof një nga këto dy tjerat. Se këpo gjenjem, do me thënë, është 2023 që kush do të shofi filmat e Drilon Hoxhës, po... Shiko, Drilon, nëse po e shef këtë, nuk kam asgjë personali me ty, ti në fakt je një biznesmen shumë i zoti, se ke bërë 4 herë të njëjtin film, nga fillimi në fund. Po është i njëjti film 4 herë, Drilon. Unë e di se ç'po bën ti. Është thjesht Driloni që vret çdo njeri që i del përpara, pastaj bën seks me të dashurat e tyre. Jo po më thirr president, jo po jo Drilon, do thras policin. Duhet jetë jashtëligjshme të bësh një film kaq të keq. Nëse, nuk kaq të keq, faleminderit. Okej. Po spahtem valla. Po spahtem. Okej. Okej, ti më lëm. Sa Leo, më falni. Sa patë më të keqën, ha? Tekse ti shkruajnë vetë ë publiku që ta dini. Okej. Jo, bëra një audicion për një film të tillë dhe s'më zgjodhi humorzita. Vërtet? Jo, as pak. Okej. Dakor. Okej. Në çoftë se ju pëlqeu ti më lëni, mjafton të shkruani në numrat e telefonit të shkruajtur këtu poshtë ekranit, emrin e tij keni të drejtë deri në 5 mesazhe për ta çuar ti më lëni në finale. Ka të mdoja paske me plak. Okej. Për ta quar ti Melonin javës tjetër në finale, mos haroni, do t'jenë 2 prej jush. Okej? Okay? Sot kiste 3 konkurent, 2 prej jush, do t'shkojnë në javës tjetër në finale dhe do t'marri çmimin njëri prej tyre, vetëm njëri, do t'marri çmimin e madh prej 10.000 euros. Kërse tjetëri do mërzitet shumë. Kërse tjetëri do mërzitet shumë. Kërse sigur. Falenderoj shumë ti Melon, shumë falenderoj që ishe me në sot. Falenderoj shumë. Okej! Shtuar ritëm dhe jam shumë kurios se kush nga tre konkurentet e sotëm do të kualifikohet në finale. Votoni, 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 jeni ju ata që vendosni fatin e këtyre tre djemve të talentuar. Okej, mos haroni javës tjetër që java e fundit bashk, por ju premtojmë që do t'ju japim një super spektakl, një super shfaqje, okej? Falenderoj shumë që na ndoqët dhe sot. Ju duam shumë, e lëm takimin tonë të ardhshëm javës tjetër, të premten ora 21:00 vetëm në Top Channel. Ju duam.